Teatri Aleksandër Mojsiu në Durrës ka festuar sot 65 vjetorin e krijimit të tij. Në 11 janar të vitit 1953 nisi jetë ky teatër ku premiera e parë ishte komedia Vajza nga Fshati e Fatmir Gjatës me regji të Pandi Stilu. Në një aktivitet të zhvilluar me këtë rast, një nga aktorët themelues, Lutfi Hoxha, në përshëndetjen e tij i është drejtuar aktorëve të rinj që të punojnë më shumë dhe të tërheqin spektatorin pranë dyerve të teatrit. Aktivitetin e kanë përshëndetur aktor, regjisor si dhe drejtues të tij ndër vite. Drejtori i Qendrës Kulturore Aleksandër Mojsiu, Bashkim Hoxha, është shprehur se këtë vit do të ketë disa projekte dhe premiera nga trupa e teatrit. 65 vjetori i teatrit Aleksandër Mojsiu është një jubile i cili ne na gjen sot në fillimin e vitit, pikërisht me ndarjen e punëve për këtë vit. Dhe kjo është gjë më e mirë. Jubileu na gjen duke punuar. Objektivi ynë është që të jemi gjithmonë më pranë publikut, por duke qenë një vit i veçantë sepse është viti i Skënderbeut, ne do të mbështesim në një projekt të klubit Sigal të kulturës për ringritjen e operës Skënderbeu, Bitë Skënderbeut, e cila është vënë në teatrin Aleksandër Mojsiu shumë vite më parë. Gjithashtu do të përzihet nga repertori i shquar i teatrit të Durrësit, një komedi të mirënjohur, Martesa të Gogolit, dhe do të arrijmë tani me aktorë të rinj me këndvështrime të reja.